shifra, se nuk e mora kot, vit tek shifra e vitit shkuar, 500.000 vota, gjithandej e kanë rrezituar, ka marrë gjysmë milioni vota, çfarë është 500.000 vota, Sokol? Ta kthejm pak për mbys, se e the vetë me drejt, nuk është majorancë në asnjë këshill bashkiak, në gjithë Shqipërinë, dhe nga 61 bashki, dhe kjo është më kryesorja, nga 61 bashki ka fitu 7. Nuk po e marrim që humbi me rivotim Himarën, sa është histori tjetër dhe aty është krizë diplomatike, përveç se politike, por nga, në kur ditën që është votuar me atë gjysmë milioni vota, dhe ajo është ka vlerë ditën e zgjedhjeve. Të tjerat janë fjalë kot. Pra, e thënë ndryshe, Berisha dhe Meta atje ku është, sido që ti gjej fushata, a munden që me 500.000 vota, që për mua me shkrirën e LSI-s, Partisë Lirisë, sepse de facto është shkrirë, Berishës është hapur një problem jo i vogël edhe elektoral, po atë mund të analizojmë në të ardhme dhe ka kot shifet e punë, se ku shkon, a i dëm, sa i thell ka qenë a i dëm, po. Por, me këtë gjysë milioni, po e marim të fotografuar nga viti shkuar që është më i afërt si afat, ku shkon ti? Ajo pika që dërdh godën sa është, ajo ti dhe unë dhe zotërinit e dim shumë mirë, ajo varion nga 750.000 deri në 800.000 vota në një palë zgjedhje parlamentare. Dhe Berisha me gjithë Metën dhe me të gjithë të tjerët e ka shumë të vështirë në këtë situatë që ta arri këtë pikën që dërdh godën dhe në momentin që Sali Berisha, dhe këtu ja përgjigje modeste asaj që ti ngrejtën fillim, në momentin që Sali Berisha nuk e dërdh, nuk e gjen atë pikën për dërt gotën, Berisha është politikisht totalisht i parrezikshëm. Dakor, dakor, por ai mund mos ta dërdhë gotën, por që është aftë thyë atë është. Po të japim pse nit përpara. Unë me këtë analizë, domthonjë që po ndërtojmë ne sikur politika është në një rrjedh normale dhe ka një opozitë që është në një gar me opozitën, këtë nuk është reale një. Se tash ne mund të flasim gjithë ditën këtu se si duhet, se si Berisha është, se është rrezik është Berisha, kur Berisha është i pajtuar me faktin që dhe propozon një ndryshim në kodin zgjedhor që i jepi Edi Ramës pothuajse fitore në tavolinë. Në këto kushte që jemi, nëse krijohet një pol i tretë që mund të rrezikojë të dy dhe mund të prish balancën është tjetër. Por mungesë një pol i tretë që është kundra këtyre dy palëve, këto dy palë tashmë janë marrë vesh. Të këtë e kuptojnë shqiptarët, nëse kuptojmë në studio, shqiptarët e kanë kuptu këtë. Po, janë marrë vesh dhe kush do jetë fituesi dhe humsi, kjo është ideja. Po sepse këto e kanë aktin e marrëveshjes ndërmjet. Pra Edi Rama dhe Sali Berisha kanë një akt marrëveshje të pashkruajtur, të pathën. E kanë akt, janë pajtohen me akte. Ne pajtohemi me akte për atë çfarë do ndodh. Cila është arsyeja sepse këta domën kanë rënë në pajtueshmëri me këtë akt, që ne dëruajmë këto pozicione edhe në parlamentin e arshëm dhe pse? Sepse s'pak me veprimet e paparashikueshme në raport me nga elita politike kanë ndërmarrë veprimin për kputjen e zinxhirit pa ndeshkueshmërisë. Mund është në kushtet do e kpus apo jo këtë zinxhir dhe kur quhet kputja e zinxhirit, kur fillon njëri nga këta dhe flet. Sa akoma s'ka filluar njëri të flas. Deri tashi është kjo që ka ndërtuar s'pak u ka shku deri aty që është një tip dënimi me kompromis. Për shembull, Metës mund të thotë do hysh brenda ti do rrish, por ne nuk do të cënojmë te pronat më sa vjetësh edhe nuk putet zinxhiri. Pranojnë këto një dënim. Filloi konfiskimi pronave i filloi Metës në rast konkret. I filloi. Ata e ke ndjek se sa prona janë konfiskuar 150 milionë euro, kur 3.8 miliardë euro pastrohen në vit deklarohet nga institucione ndërkombëtare. Domthonjë kjo është tallës as kusurin kafe nuk është. Nuk i cënon 150 milionë euro shi pasuritë e këtyne. Tash do të filloj me tallin me ose ta flasim seriozisht. Dhe çfarë frike kanë këto bashkarisht? Lutem ta mbaroj. Mirë, s'do të futemi aty. Mos ma ndërpre analizën. Analiza ka të bëjë këtu. Ka të bëjë që këta kanë një frikë për të ardhmen. Dhe duke ruajtur të statu quo, po të futen në një cikël tjetër do e ketë shumë vështirë ti prek kush. Nëse këto prishin këto raporte në parlament, qofse bie edhe numri i Edi Ramës, bie edhe numri i Berisës dhe futen 20-30 tjerë, kjo fillon edhe ndërton një skenë të frikshme për këta pas 2 vjetësh. Sepse çfarë ndodh? Edi Rama sot me gjithë këtë kast korruptuar, nuk që dhe pretendon që këto han dardha maskurrizit tim, nuk e ka aq kollajshme ta kaloj klasën edhe me ndërkombëtarët me amerikan. Por për hir të stabilokracisë që i thon këto ta ruajmë një stabilitet, Edi Rama është sot në pushtet se duhet kishte ndërheqën kushte normale. Pra s'ka një opozitë normale, vetëm të ishte normale, do të qenë të detyrimisht Edi Rama në ndërheqje. Dhe çfarë skenari frikson këto? Këto i shkrim në frikson një skenari që Edi Rama në kushte Partia Socialiste, në kushtet një fitore me rënje vota, me ulje të imazhit, në një dyvjetëqar të ardhshëm,
fillon edhe ndërtohen rikonfigurime të reja politike dhe të paktën Shtetet e Bashkuara të Amerikës që kanë influenca këtu, ajsa kanë, se të nuk mund të përcaktojnë, po influenca kanë, këtë mund ta realizojnë. Pra po të lëvizësh Edi Ramën ku, si e kanë garantuar këtë ekzistencën e tyre? Shkërmoqja e institucioneve dhe Partia Socialiste, duke qenë shkërmoqur si institucion, çfarë bën? E largimi Edi Ramës sjell pasoja, se po të ketë institucion aty, për kryesia struktura të tjera. Ja, jam dakord, nëse ikën Edi Rama sot. Po pra se s'ka institucione dhe atë. Do na duhet lule, këtu jam dakord. Edi Rama e kanë shishi një burr shteti dallon në sa institucione ngre subjektin e tij, në sa, domthonë mashtin institucional, forcën institucionale institucionalet vetë, jo në autokracinë vetë. Dhe Edi Rama e ka ndërtu këtë dhe thotë, po ti ki unë, janë gjithë si mi tremur aty, detyrohen që të mbështesin Edi Ramën, si të Sali Berisha që janë kjo pjesa e mbetur. Pra çfarë i frikën këto, këputë e zinxhirit pa ndëshkueshmërisë. Dhe shohin në opinionin publik se Edi Rama ka një rënje rreth 100 e sa mijë vota, Berisha ka nga 600 e sa mijë, ka ra poshtë 400 mijë votave, janë 200 mijë vota të larguar me elektorati gri. Në qoftë se do ketë sinjalet një bashkimi, një politret, dhe me figurat pakten serioze, 10-15 figura, tregon që kjo bëhet një qendër rendese për votat. Dhe prisha e konfigurimit. Pra këtë aty thua, kthimi i Berishës është i pritur nga dyja palët pasi ruan statu quo. Po si mund ta thash, Berisha ka ndërtuar një ekip si mos më keq vetëm besnik dhe vet pa imazh. Si mund të fitoj? Çfarë rreziku është Berisha? Tashi dalim me të flasim Berisha, është rrezik është friksojmë ato socialistat që shkojnë te Rama. Mohabet është ky. Vetëm ka nuk është serioz. Vetëm ka një gjë. Pra frika atë jo. Është serioz, po është prezant. Është prezant. Po po se është prezent unë mirë ato aktet pro te dhe unë që kam rrezikun. Jo, prej tani po, problemi. Ku është rrezikun ti? Ja tash ta them rrezikun. Se më duket se froka më. Po, vazhdo. 2 minuta. Nga koha jote. Një parantez, Ibsen. Po ndodh një gjë me diskutim në buxhetit. Çfarë po ndodh? Që pa pritmas po flitet edhe për probleme reale. Se unë jam dakord me ty që kjo që ne bëjmë është një aritmetik shterb njerëzish të cilët janë kanë një marrëveshje paraprake që në korrik me njëri tjetrin, i kanë nda listat njëri në listat tjetrin, dhe duket sikur kanë nda dhe faktin kush do jetë fitues dhe humbës. Por ndërkohë, në këto javë, në këto orë, po ndodh një gjë. Ka dalë një ushtri e madhe pensionistësh diku që deri tani ka qenë komplet inerte dhe e padukshme, me thënë drejtën. E cila ka 12 vjet e cila vetëm indeksohet mbas ligjit me atë normën e inflacionit çdo vit me shumë pak para dhe që nuk ka marr një porcion nga GDP-ja 25 miliard, si shtot kryeministri, dhe buxhetit 8.2 miliard, si shtot kryeministri. Pra, rritet mirëqenia, rritet paraja publike, rritet, si të thuash, fluksi i pasurisë në këtë vend, dhe nuk preket një fet e cila, po ta shohim në atë prizmin e ngushtë elektoral, dhe aty shpetërënësish, po e nxjerr nga paranteza unë. Shpetërënësish.